Duhet të lidhemi në këto momente miq të dashur me Partinë Demokratike sigurisht me një përfaqësuese të saj dhe jo nga Selia Blu, nuk e dim ku ndodhet zonja Oriola Pampuri. Mirëmëngjes zonja Pampuri. Mirëmëngjes, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Na dëgjoni zonja Pampuri? Një përpjekje për të na dëgjuar zonja Pampuri, do ritentojmë tani në këto momente sigurisht për të folur për modifikimet që po tentojnë të bëjnë në kushtetutë, nuk është çështja thjesht tek marrëveshja politike mes gjithë palëve në 5 qershor, është mbi të gjitha rreziku i futjes së duarve në kushtetutë edhe njëherë zonja Pampuri nuk e dini se më dëgjoni. Po, Flavi, mirëmëngjes, Flavi. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirëmëngjes zonja Pampuri, fillojmë më njëherë me temën që me sa duket po bën bashkë të mdhenj, të vegjël, të majtë, të djathtë, të huaj, kombëtar dhe ndërkombëtar. Pse ky nxitim i Ramës, dakord, përveç kësaj këtij slogani që paska ka shumë frikë nga zgjedhjet e ardhshme. Po prapë është e pakuptueshme për një publik që ndoshta nuk është shumë i interesuar te zhvillimet politike. Pse kjo këmbgulje e çuditshme e Ramës për të sakrifikuar çdo gjë për cilën ka punuar, siç janë marrëdhëniet ndërkombëtare, po të kemi parasysh. Dhe për të ndryshuar kushtetutën. Dhe që janë shumë të rëndësishme. Dhe brenda kësaj pyetje lindet një pyetje retorike që është përse ky kryeministër, një burr shteti, të arrit deri këtu sa të zhbëjë një marrëveshje e cila u arrit me bekimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, Britanisë së Madhe, një marrëveshje e cila nisi muaj një draft, një reformë e cila nisi punën muaj më parë, pra që nga janari, ku u hodhën në tavolinë shumë teza, shumë mendime, shumë ide, u ranë mendime, pati her pas here edhe debat, dhe në fund fare arritën në një konkluzion sigurisht me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve dhe aleatëve të anë të mëdhenj. Dhe kjo është një mungesë e madhe serioziteti, një mungesë e madhe serioziteti përballë shqiptarëve së pari, por njëkohësisht dhe shumë e rëndësishme dhe përballë faktorit ndërkombëtar. Një marrëdhënie për cilën ai trumbetoi me të madhe gjatë këtyre viteve që kishte një mbështetje, kishte një si thua, një mbështetje të madhe nga faktori ndërkombëtar. Dhe ne ta quajmë karta bianka se i është plotësuar çdo tek kryeministrit Rama gjatë 7 viteve të fundit në raport dhe ka qenë një nga deficiencat më të mëdha të Partisë Demokratike, kjo në dukje një mos mbështetje ndërkombëtare apo e kundërta, pra një mbështetje totale ndaj kryeministrit. Flavia, nuk do të thënë një mos mbështetje. Faktori ndërkombëtar gjithnjë synon të krijoj, pra të krijoj stabilitet në një vend. Një vend i cili është në një demokraci në zhvillim. Një vend i cili aderon për të bërë hapa përpara dhe për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Tani Shqipëria, ne kemi parë gjatë këtyre viteve që çdo vit Shqipërisë janë shtuar kushte për të bërë pjesë, pra për të hapur negociata dhe për të bërë pjesë e BE-s. Dhe një nga kushtet themelore ishte dhe miratimi i reformës zgjedhore. Dhe këtë e kemi theksuar muaj më parë që është një ndër kushtet. Rama në fillim ishte theksoi që unë mund të arri miratimin e reformës zgjedhore dhe në mënyrë të njëanshme ose më saktë duke përdorur opozitën parlamentare, duke përdorur ata të cilët i përdor si shtojtës të tia, i përdor si mbështetës të tia, të cilët kanë ngritur kartonat për çdo ligj që ai ka patur nevojë, dhe sot ai përsëri pati nevojë për ta dhe ata ju gjendën pranë për të hedhur poshtë një punë disa mujore dhe e rithem me bekimin e ndërkombëtarëve dhe faktorit të rëndësishëm ndërkombëtar, pasi mbaroi gjithçka, pasi gjithçka u kurorzua, të themi me sukses, sepse përfundoi. Edhe Rama e hodhi poshtë dhe në mënyrë të thoja shumë pak është fjala fëminore, në mënyrë të pabes, në fund fare del që marrëveshja e 5 qershorit hidhet poshtë. Dhe kjo është, me thënë të drejtën, ju vërtet thoni që nuk duam të përsërisim faktin që Edi Rama ka frikë, por kjo mund të përkthehet vetëm me një gjë. Frika që ka Edi Rama për të përballur me opozitën e bashkuar në zgjedhjet e 2021-shit. Shiko, zonja Pampuri, dje në parlament, kryeministri shqiptar deklaroi se jemi një shtet sovran. Me këtë, lat kuptohej që e ka mbyllur, si themi, kanalin e komunikimit me të huajt dhe ai është zot në shtëpinë e tij, le të themi kështu. Kemi të bëjmë, përveç frikës që ju e shpjeguat më parë, me një ndryshim kursi të mundshëm nga perëndimi drejt një lindje ende të papërcaktuar, apo është thjesht një tek dhe një... Qoftë këtu? Jo, sepse... si e mendoni ju, mos kemi një ndryshim kursi në 180 gradë, deklarata e djeshme mua më duk shumë e fortë.
Sidomos po të kemi pasyshe, i kemi ullur pantalonat e sovranitetit për palara gjdo ndërkomtari gjatë historisë 80 vjeçare. Sepse ndoshta edhe argumenti sovranitetit, si se da i nacionalizmit, është strehe fundit e dikuj që nuk ka argumenta më, apo? Jo, është strehe, po thuaj, Dori, është strehe fundit e traftarë. Jam pak e kujdeshme. Por juve jeni kujdesshme, unë e them, pra nacionalizma t'ilë dhe patriotizmi t'ilë, i cili nuk ka vënd në rastin konkret, është strehe e fundit e tradhtarëve, ose ndryshe pastaj ka një fjalë tjetër, por gjithsesi nuk ka vënd shumë gjë kurse. Atëherë, sa herë që Edi Rama ka dashur të justifikojë një akt të tij, një gest të tij, një hap të tij, sigurisht ka pasur në krah ndërkombëtarët dhe e ka justifikuar me faktin që po mbështetet për tyre dhe ka kërkuar gjithnjë mbështetjen e tyre. Pikërisht këtë herë, kur është dhe në fund të ti, kur rotacioni është i pashmangshëm në zgjedhjet e ardhshme që janë të afërta, Edi Rama përdor armën e fundit, që është sovraniteti, pra popullit. Popullin të cilin ai e ka lëshuar prej 7 vitesh, nuk e mbajti kur, të cilin ai nuk e pyeti kur, të cilin ai nuk e mbështeti kur, sot ai lëshon ndërkombëtarët. Në fakt, sot jemi drejt një... Pra jemi në 2020 dhe Shqipëria ka bërë hapa para prej vitesh tashmë me në krah faktorin e rëndësishëm, aleatin e madh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian. Me këta Shqipëria ka bërë hapa para dhe ka ndërmarr iniciativa të rëndësishme dhe ka bërë reforma të rëndësishme. Dhe Edi Rama nuk mundet një kryeministër i një vendi i cili aderon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, i cili është pjesë e një shteti i cili aderon të jetë drejt perëndimit, i cili po marr fajin që jemi pjesë e NATO-s dhe ca lloj vendimesh nuk mund të merren për një shtet që është antar i NATO-s. Patjetër. Ndërkohë, zonja Sakt Flavio. Ndërkohë, harrove gjë tjetër që tek të dorë, për sa i përket sovranitetit, nëse do të bëjë një referendum, populli shqiptar është ai i cili aderon dhe i cili synon perëndimin. Dhe nuk mundet Edi Rama të drejtoj popullin shqiptar drejt një piknisje tjetër. Dhe kjo është mëkat i madh dhe e cila sigurisht penalizon atë dhe vetëm atë. Doko që ka filluar, le të themi, batareja e reagimeve të ndërkombëtarëve, kemi një përshkallëzim madje të këtyre reagimeve, pritet ndoshta në të ardhmen shumë të afërt dhe reagime të tjera paraprakisht para se të vendos apo jo kryeministri për ta ndryshuar marrëveshjen. Dhe ndërkohë pyetja ime është duke u referuar edhe deklaratës së ish-ministrit të jashtëm të Partisë Demokratike që e sheh reagimin e opozitës në rast se Rama do të ndërmarrë një masë të tillë në rrugë, pra daljen në rrugë. Ju si e komentoni në radh parë këtë deklaratë ish ministrit të jashtëm dhe cila është strategjia që do të ndiqni në rast të tillë? Shumë pyetje në një fjali, po gjithsesi. Jo, është e drejtë, por ajo që ish ministri jashtëm i Partisë Demokratike ka theksuar mund të jetë njëra nga alternativat, por sigurisht deri në momentin që Edi Rama don të finalizojë çmendurinë e tij, do të thoja, mendoj që do të ketë reagime të forta nga ndërkombëtarët. Mendoj që ditët mbiim do të jenë ditë intensive për ndërkombëtarët, të cilët do të kenë reagime. Besoj ju i patë dje 3 europarlamentarët, të cilët patën reagimet e tyre, ka qenë reagime të reagime të rralla këto për ndërkombëtarët. Shëm gjerman. Edhe një herë dorë Flavios dëgjova. Reagime të rralla këto për ndërkombëtarët. Po patjetër. Pa gjuhë diplomatike të qarta, e shteruese. Të qarta dhe në një farë mënyrë edhe kërcënuese për Edi Ramën, sepse të thuash që nëse nuk i përmbahesh marrëveshjes së 5 qershorit, atëherë rrezikohen çelja e negociatave. Kjo është një këtë nuk do ta donte asnjë shqiptar tek e fundit. Dhe gjithë shqiptarët janë sot me sy dhe vesh nga ajo që do të thuhet dhe do të nga zhvillimet që do të jenë ditët në vijim, duke filluar nga sot. Ka filluar countdowni e deri në momentin që Edi Rama don të kurorëzoj çmendurinë e tij. Më pas hapat që do të ndërmerren janë ato të cilat do të ndërmarrim unanimisht kundrejt një vendimi i cili do të merret në presim. Zë pamur për ta vazhduar pyetjen e Dorit. Për ta vazhduar pyetjen e Dorit, pra nëse do dilni në rrugë, ka një paradoks që po ndodh në këtë situatë me tre faktorë. Janë ndërkombëtarët, ju dhe Rama. Tash ndërkombëtarët po bëjnë diçka të jashtëzakonshme duke qenë kaq të drejtë për drejtë edhe ultimativ. Kryeministri po bën diçka të zakonshme pasi e përdor dikë, ja kthen kurrizin e kemi parë ta bëj me Partinë Demokratike, me Ilir Metën, me Fatos Nanon, edhe tani po e bën me ndërkombëtarët. Çështja është që
surpriza gjithashtu në këtë situatë është Partia Demokratike, e cila pavarësisht se është një parti që ka një qasje goxha agresive në komunikimin publik, kësaj radhe është ajo që është institucionale, diplomatike, e relaksuar, e qetë. Dhe për ta ardhur te pyetja e daljes në rrugë, nëse ndodhin këto ndryshime kushtetuese, nuk besoj se gjithë kjo qetësi do justifikohet në publik, edhe pse nga njëra anë publiku është ndarë në dy pjesë, njëra anë po e vlerëson tani këtë qetësin tuaj, ana tjetër po thotë o, Rama po bëhet gati të fusi duart në kushtetut, është momenti për të qenë agresiv tani. A do vazhdoni me gentiles, zonja Pampuri? Si keni syrin? Ndërkohë që keni përballë një bish, le të themi. Partia Demokratike një bish, e cila është në gramat e fundit të tij. Nuk mund ta quajmë një bish. Atë bën më shumë bish, e cila është e vetme, që është gjithnjë e rrezikuar. Ai pretendon të kundërtën. Dhe e tregon me forcë që nuk është e tillë. Dori, personi i papërgjeshëm nuk mund të jetë një bish politike. Kështu që ai është i papërgjeshëm përballë popullit shqiptar. Populli shqiptar do perëndimin, populli shqiptar pret me ankth dhe me padurim hapjen e negociatave dhe nuk mund të hedh poshtë këtë dëshirë të madhe të popullit shqiptar. Për sa i përket opozitës, opozita është institucionale për një arsye të vetme. Opozita ishte në Tutryez në bazë të gjitha të një protokolli të rëndësishëm që ndërtoi ndërmjetësimi i ndërkombëtarëve. Dhe duke qenë pjesë e saj, mori përgëzimet dhe mori notën 10 nga faktori ndërkombëtar për faktin e qëndrimit, pra për mënyrën se si i qëndroi kësaj marrëveshje dhe për mënyrën se si mori pjesë në Tryezën edhe kundrejt një gjendje e cila ishte acaruar përballë majorancës. Arriti ta kurorzonte, ta çonte deri në fund, duke marrë kështu një notë jashtëzakonisht pozitive nga faktori ndërkombëtar. Duke qenë opozita kaq të mira dhe duke qenë opozita të tilla, sigurisht ka mbështetjen, opozita sot është palë me faktorin ndërkombëtar. Opozita sot ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe. Ndërsa Edi Rama është i vetëm dhe kjo është arsyeja pse opozita është kaq institucionale dhe pret nga momenti në moment reagimet forta ndërkombëtare siç ka qenë ato të dieshme dhe siç do të jenë ato në vim. Më pas se si do të jetë vimësia dhe se si do të jenë hapat e mëtejshëm, do ta lëm do t'ia lëm ditëve që do të vijnë. Oriola, ndërkohë që nëse ndodh kjo rrëzimi e marrëveshjes së 5 qershorit dhe gjithçka që mund të pasojë më pas, i bie që të jemi vendi i dytë pas Rusisë që në periudhë pandemie ndryshojmë kushtetutën online. Nuk mendoj që është një shembull. Do të ndodhi në një vend kaq të madh edhe pse me një pushtet autoritar, pse jo, mund të ndodhe edhe këtu, domethënë. Të ndryshosh kushtetutën në mënyrë të njëanshme dhe të ndryshosh kushtetutën në kohë pandemie, atë mund ta bëj vetëm një sistem, një regjim i instaluar ai që është i Edi Ramës. Kështu që e bëri një herë me kodin penal, po bëhen pak sa përsëritse, por unë jam besim plot që faktori ndërkombëtar do të jetë ai i cili krah opozitës, i cili ka studiuar dhe ka qenë krah opozitës gjatë gjithë kësaj periudhe, në të gjitha qëndrimet që ajo ka mbajtur, dhe unë besoj që ndryshimi dhe godita do të jetë ndaj Edi Ramës dhe ndryshimi do të jetë falë mbështetjes, falë dhe mbështetjes tyre, siç ka qenë gjithnjë. Zonja Pampuri, ka një pjesë publikut ku po themi po përfshihemi edhe vetë që ndoshta jo me stilin sovranist të kryeministrit, do donte që zgjidhja të vinte së brendshmi. Pra, nuk mund unë paktën apo një pjesë e opinionit publik nuk e sheh si zgjidhje këtë rastin e nët të zgjidhjes që vjen nga jashtë, pra të ndërhyrjes ndërkombëtare in extremis, ndoshta nuk është rasti për një mision arkobaleno për të shpëtuar kushtetutën apo pelikan. Kemi nevojë për një ndërhyrje demokratike nga ana e Partisë Demokratike? Më të beft, më të... Flavio, unë jam dhe fort që ndërhyrje... Më falë, Flavio. Jo, jo, kjo është pyetje, kjo është pyetje. Unë, Flavio, jam dhe fort me faktin që zgjidhja të vi me spalve dhe zgjidhja zakonisht duhet të vi me spalve. Po, kur njëra nga palet është papërgjeshme dhe ne këtë e pam pulmin e papërgjeshmëris, e pam pak ditë më parë kur Edi Rama, ose më saktë këto ditë të fundit kur Edi Rama po thekson që shkel një marrëveshje dhe hedh poshtë një marrëveshje, pra në minutat e fundit, jo në minutat e fundit, por në momentet që ajo është mbyllur dhe ka përfunduar gjithçka, kjo është shkalla më e lartë e papërgjeshmërisë të një burri shteti. Dhe me këtë tregoj që nuk është një burr shteti. Dhe duke parë një shkallë të lartë papërgjeshmërie, sigurisht që
zgjidhja nuk mund të vijë dot për së brëndshmi, edhe në mënyrë demokratike, edhe në mënyrë tjetër, pa patur sërish një ndërmjetësim ndërkombëtar, një ndërmjetësim të faktorit ndërkombëtar, sepse është e parritshme. Me gjithnjë hapat e rëndësishëm në këto 30 vite ka patur plot raste të cilat i kemi marrë për së brëndshmi, pra mes palëve, por në si thua, s'ka rezultuar dhe aq suksesshëm për ju. Kam parasysh të ndryshimet kushtetuese. Ka patur raste që kanë rezultuar të suksesshme. Dhe ky është një akt i papreqedentë, ju e theksuat vet, i cili tenton të ndryshoj kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Është e pafalshme. Heqim faktin pastaj që është në kohë pandemia. Por në mënyrë të njëanshme është e pafalshme. Dhe është e pafalshme dhe fakti tjetër, kur një kryeministër vullos dhe mbyll një reformë zgjedhore, një marrëveshje për reformën zgjedhore, dhe në fund del dhe pendohet dhe thot unë hedh poshtë, kjo nuk është ajo që duhet bërë, atëherë mendojmë që jemi përballë një fakti të frikshëm, përballë cilit shqiptarët jo kanë humbur besimin, por nuk mund të besojnë. Zonja Papuri, zakonisht një president amerikan ku ndodhet përballë një konflikti të mundshëm me një vend të akset të së keqes, siç kanë quajtur gjithmonë ata, e pyet një gazetar: "Mo, a keni në tryezë opsionin e luftës?" Janë disa opsione që vendosen në tryezën e presidentit. A ndodhet në tryezën e kryetarit të Partisë Demokratike opsioni i një kundërshtimi të fortë ndaj një veprimi shumë të fortë të kryeministrit shqiptar në rast se? Pra, a ndodhet opsioni luftës në tryezë? Opsioni i luftës në kuptimin e reagimit të ashpër. Proporcional në këtë rast, sepse nëse ndërhyet në kushtetut dhe shkelen të gjitha parimet, është proporcional një ndërhyrje. Dhe duhet kuptojmë që kjo ndërhyrje në kushtetut bëhet e gjitha që të jetë në favor në një farë mënyre. Edi Rama ka luajtur të gjitha gurët me qëllim duke ndryshuar çdo rregull loje në politikë, duke e sjellë të gjithë situatën në favor të tij, sepse duke ka bërë kalkulimin dhe ka kalkuluar shumë mirë faktin që është humbës. Dhe ka bërë gjithçka që e gjitha të prish këtë lloj rrjedhe normale politike të cilën mori këto ditë drejt zgjedhjeve, sepse nuk mund të ketë rrjedhë normale me Edi Ramën në krye të shtetit, por gjithsesi unë dua të them këtë, që për momentin nuk kemi diskutuar një gjë të tillë, nuk është diskutuar një gjë të tillë, pra një reagim i ashpër nga Zoti Basha, sepse çdo vendim që Zoti Basha merr e konsulton me aleatët dhe me kryesin. Deri sot se kemi konsultuar një gjë të tillë, sepse sigurisht tash ne, duke qenë që këtë draft, këtë reform e përvijuam dhe e finalizuam me ndërmjetësimin dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian, Britanisë së Madhe, sigurisht që presim reagimin e tyre. Do të ketë një hap që do të jetë i afërt, i cili do të jetë takimi i Zotit Basha, besoj, me aleatët dhe një vendim final se si do të procedohet më tej. Dhe unë nuk mund ta them këtë se cila është ajo që ka alternativa që Zoti Basha ka në tryezë, sepse vendimet e tilla, Zoti Basha i merë në unanimitet me aleatët dhe me kryesin. Deri në atë takim atëre, gjithçka që kishim për të diskutuar, u cek, zonja Pamburi, ju faleminderit shumë për zgjidhjen. Faleminderit shumë, ju urojmë ditën mbarë. Është kënaqësi tani së ditën me ju, Dori dhe Flavia. Faleminderit shumë, edhe ne me ju.